Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Jemi në Sport Magazin. Minuta në vazhdim do ju njohim me zhvillimet e fundit sportive nga vendi dhe bota. Pak çaste më parë kanë përfunduar 4 takimet e javës së 12 të kategorisë superiore. Po ju njohim me rezultatet. Apolonia Kastrioti 2-1, Tirana Vllaznia 1-1, Laçi Partizani 3-2, Skënderbeu Bylis 4-3 dhe Kuksi Tirana zhvillohet në 16:45. Tirana zgjenien sërish në kampionat duke ndalur nga Vllaznia në barazim 1-1 në klasikën e futbollit shqiptar. Muçi zhbllokoi takimin duke shënuar një gol mjaft të bukur, ndërsa Ymeri vendosi baraspesh në minutën e 79 të takimit për Shkodranët. 5 minuta pasi Torasa kishte marrë karton të kuq. Një tjetër takim interesant ishte dhe i mes Laçit dhe Partizanit që përfundoi me fitoren e Kurbinasve 3-2. Harmon dhe Mazrekaj me dopjet realizuan për Kurbinasit, për të kuq shënuan Sara dhe Hyseni në sekondat e fundit të lojës. Skënderbeu arriti një fitore të çmendur në Korçë duke mundur Bylisin 4-3, frymarrje për Korçaret pas një momenti tepër të vështirë në kampionat. Mensa, Qaqi, Taipi dhe Berisha realizuan për Bardhëkuqt, ndërkohë Murataj, Carkini dhe Beji për Miqt. Edhe takimi tjetër, Apolonia Kastrioti, ku realizuan krutanët të parët me Da Silva, i cili kaloi në avantaj, por gjata përmbysi gjithçka me një dopjet. Ndërkohë takimi tjetër, si që thamë, luhet në 16:45. Ndjekim edhe klasifikimin, pas javës së 12, Vllaznia qëndron në kryet e superiores me 26 pik, kampione e dimrit, më pas Partizani, 19 pik, Laçi 17, Teuta 17 me një ndeshje më pak, po 17 pik ka edhe Kuksi që luan me Teutën, Tirana 16 pik në vendin e 6, Kastrioti 16 pik, Bylis në vendin e 8 me 11 pik, Skënderbeu 9 pik dhe Apolonia me 8 pik. Për t'i bërë një analizë javës së 12 të kategorisë superiore, do të shkojmë në një lidhje Skype me trajnerin e futbollit Orges Çej. Orges, përshëndetje. Përshëndetje. Ka pasur ndeshje mjaft interesante, plot 17 gola të shënuar. Si i pat këto takime, kryesisht klasika e futbollit shqiptar, pritej shumë nga Tirana në fakt, edhe nga ajo që deklaroi trajneri Dede në konferencën për shtyp. Por në fakt Vllaznia pati shanse edhe për ta fituar ndeshjen. Shiko, ato që ju shtruat pak më parë janë të vërteta. Kjo ishte një javë me përballje midis kundërshtarëve që deri diku kanë objektiva të njëjta, si tabela poshtë, por ato lart. Dhe u karakterizonte nga ndeshjet forta, siç ishte klasika e futbollit ton, që është Tirana dhe Vllaznia, Laçi Partizani, tjetër ndeshje shumë e fortë, pritet edhe ndeshja që pas pak minutave mund që do të zhvillohet Teuta dhe Kuksi, këto janë pjesa që është për rënditjet e sipërme, kurse edhe pjesa e poshtme kishte duele interesante, siç është Skënderbeu me Bylisin, që arriti fitore shumë të rëndësishme, dhe Apolonia. Po e nis pak nga këto dy të fundit, janë fitore që i japin shpresë, që ngjiten me bllokun e skuadrës ose i afrohet pak bllokut skuadrës për mos krijuar një shkputje, ndeshje interesante, ndeshje që u vendosën sidomos Apolonia në minutat e fundit, por dhe Skënderbeu ishte ndeshje shumë me shumë emocione, sepse shkoi 3-1, shkoi 3-3 dhe Skënderbeu humbi penalti dhe në fund fare arriti të merrte 3 pikë shumë me vlera. Kurse për sa i përket ndeshjes më të rëndësishme, Tiranës me Vllaznin, sigurisht që Tirana nuk është e plot akoma në organik, ka një ndeshje të vështirë. Luajmë përballë një kundërshtare që është nga më të mirët këto javët e para, të 12 javë, një skuadër që vazhdon të shpërri të njëjtin në futboll, nuk ka shumë oscilacione nga ndeshje në ndeshje, është po ajo Vllazni që luan shumë vertikal, mundohet që ta fitoj topin aty ku e mbet. Ka nisur shkëputja, 7 pik Vllaznia me ndjekësit, si shikon këtë shkëputje që javën e 12? Është pikrisht kjo shkëputje është si rrjedhoja e këtyre që po them, që është një skuadër që luan të 12 javë, luajnë futboll shumë të bukur, është gjithmonë prezente tek porta, sulmon me shumë forca, luajnë sistem 4-3-3 si pak skuadra në kampionatin tonë, është një mënyrë loje që i vend gjithë lojtarët në punë dhe kanë entuziazëm, kanë dëshirë, gjë që është shumë e rëndësishme në futboll. Ka tani një distancë prej 7 pikësh aktualisht, sepse pas ndeshjes fundit mund të shkojë edhe 6 pikë, nëse fiton Teuta ose Kuksi. Edhe është një shkëputje që i jep besim që mund të arrijë për objektiva shumë mallor.
Sigurisht tifozët e Shkodri e Vllaznisë, Shkodranët nderojnë titullin kampion, megjithatë drejtuesit mbeten tek objektivi Europë. Ju duke i analizuar në detaje 12 javët e para të kampionatit, si e keni parë Vllaznin? Beson që ka potencialin, fuqinë, mundësinë për të aspiruar titullin? Shiko, po që dalësh kampion nga një skuadrë që me zor shpëton, do të jetë një sukses i madh. Pra, unë do të thoya që një skuadrë që dali kampion duhet përgatitet pak, të mos dalë e dyta, e treta, të këtë fituar ndër e kupë, që të shkoj kampion. Por, kjo nuk i heq mundësin për të ndruar, në qovë se të të vazhdojnë me këtë ritëm dhe me këtë dëshirë dhe me këtë mënyrë loje, mund tjenë pretendentet kryesore për kampion. Po nga na tjetër Tirana, kampion janë fuqi me 10 pikë më pak nga vendi i parë. Një regres për Bardhë Blut, pavarësisht ndryshimeve në pankinë. Tani ne të gjithë jemi konscient që nuk është ajo Tirana e vitit kaluar. Janë larguar shumë lojtarë, ka kaluar pothuajse në tranzicion. Në këtë periudhë aktualisht që ne flasim, është një skuadër që s'ka organikën e plot, ka dëmtime. Dhe jo lojtar do si do, por lojtar të rëndësishëm, mungon Vangjeli, mungon Kale, Kobina është larguar në momentet e fundit, kur merkatu ishte mbyllur në Shqipëri. Prurjet e reja nuk janë ato që ato prisnin, për të zëvëndësuar në gonë e lojtarë tjirë. Pra, që ta shohem Tirana... Me pak fjalë, Tirana ka dështuar merkato, pra nëse bëjbim krasim jo, lojtarë që janë larguar dhe ato që kanë ardhur. Shiko, merkato jo gjithmonë është efikase, në qofë se ka dhe merkato që dështonë. Shtu që ato janë lojtarë të ri, mund tjenë perspektives, por për objektivin tani për tani, nuk po e tregojnë vetën për objektiva madhore. E da, shkojmë tek... është në tranzicion, por i duhet pak kohë që të rikthehen dhe ato që mungojnë për të qenë më e plot. Ok, një koment për Laçin, rikthehet me trajnerin Duro, duket sikur ka energji të reja, më të e përbesim, luan më mirë, më poshtë Partizani dhe shfaq ato simptoma që të gjithë prisnin, pasi është skuadra konsideruar më e kompletuar. Laçi, këtë vështrimin tim unë kam shprehur edhe tjerë, në këtë sezon unë niset si favorite për titull. Dhe Laçi dhe Teuta janë skuadrat që ruajnë kontingjentin dhe u proforcuan ndjeshëm me lojtar cilësor. E filluan kampionatin jo mirë, duke marrë rezultate që ato nuk i prisnin dhe kjo i vuri pak presion dhe i shkputi pak nga skuadra tjera që ishin mirë në tabelën e renditjes. E filluan mirë, ndruan trajnerin, e filluan mirë. Psuan një humbje që mund të merren edhe më shumë se sa humbje nesër me Kastriotin. Sot fiton para kundërshtarit që ishte i dytin klasifikim dhe i jep shumë rëndësi, sepse Partizani është skuadër shumë e rëndësishme dhe fitore kundër tyre, sepse është rival direkt, i jep shumë pluse. Tani me këtë pushimin pak ditë janë, sepse me 9 fillon kampionati prap. I jep atë motivin për të vazhduar për objektiven që ato kanë, sepse brumin dhe cilësin e kanë brenda. Shkurtimisht edhe një prognoz për Teuta Kuksi, këtë takim që të dyja skuadrat aspirojnë lartë në këtë sezon, me gjithë atë kanë shfaqur probleme, Allaçi vjen në pankin, ndërkohë nga krau tjetër, me afrimin e Starovës i drejtor teknik, Teuta ka bërë mirë, me gjithë atë nuk është aty ku drejtuesit presin. Kjo është i përballje midis dy kundërshtarëve rival, sepse edhe Kuksi përpos gjithë atyre vështirësive që kishte në fillim duke ndryruar skuadrën pothuajse të tërën, por prurjet përsëri janë cilësore. Skuadra që kanë objektiva shumë të mëdha dhe organikën e kanë, është një ndeshje shumë e rëndësishme për të dyja, për të fituar dhe për të bashkangjitur grupit për të shkuar e dyta në klasifikim dhe për të qenë më afër Vllaznisë, sepse janë me kuat pikësh të barabarta. Teuta e skuadrë që u ndërtu për të fitu titullin kampion, e ka organikën, ka pasur pak fatin kundër, sepse ka bërë shumë barazime, dhe këto barazime nuk t'i japin atë mundësinë për t'i marrë pikët e plota, dhe është aty ku është. Për ballë Kuksit gjithmonë ka zhvilluar ndeshje të mira dhe ky duel na jep mundësinë për të bëjmë ndeshje rivalizuese,
shohim si do të shkojë, besoj se do të vendoset nga episodet, sepse mendoj që dy skuadrat do të luajnë të kujdesshme. Gjes, shkurtimisht një koment, skuadra që të ka surprizuar më tepër në këtë edicion të superiores, jemi në fund të vitit 2020, por edhe portieri, po zgjedh portieri për shkak se keni qenë por ish portier dhe keni shkëlqyer që ju ka befasuar më shumë. Tani, skuadra, unë duhet ta lidh këtë vit me këtë kampionat që ka filluar, duhet ta lidh me kampionatin e shkuar, sepse besoj se edhe pyetja referohet këtij kampionatit. Po, për këtë që sapo ka nisur. Është në zhvillim, është në zhvillim. Unë mendoj që Vllaznia është skuadra që më ka surprizuar dhe e shoh me këndshëm një skuadër që t'jep knejtin e të parit futbol, dhe kjo është skuadra që është skuadra e momentit dhe këtyre javë, 12 javë, dhe mendoj që është Vllaznia. Pastaj, për portierët, unë mendoj që gjithë lojtarët kanë atë oscilacionet, por vazhdon nga stabiliteti i këtyre viteve të fundit, vazhdon Hoxha që t'jep stabilitet, sepse unë mendoj që një lojtar, ose sidomos një portier, ose një mbrojtës, janë poste specifike që kërkojnë përqendrim dhe don një performancë që edhe kur tjetë ditën e ti më të keqe, mos bitë poshtë 80%. Zotë Shehi, kemi pritur në fund të intervistës, ju falenderoj dhe ju uroj suksese në karrierën tuaj dhe shpresojmë që 2021-shën të gjejmë me një ekip. Faleminderit dhe mision të mbarë.